Atëherë kjo është karakteristika e veçantë që lidhet me këtë shenjë, është natyrisht në potencial mjaft të madh, sepse ka dhe prezencën e një planeti tjetër dhe që e vendos gaforen në shenjat më të favorizuara për gjatë gjithë muajit dhe nga prezenca e tyre. Por duke qenë se ne kemi hyrë në një shenjë, çfarë muaji vendos korrikut? Çfarë numri, çfarë note i vendos këtij muaji? Duke qenë se është dhe plazhet, duke qenë se ka romans për çiftet, ka relax për familjet me vajtje në plazh pranë dedit, pranë jodit, pranë diellit, ekspozimi i trupit, marrja e vitaminës D. Unë i vendos notën 9. 9? Nuk jet po, i vendos një lot not lat, not 9 muajit korrik, për nga cilësia e ndodhive të jetës, për nga mënyra e psikologjisë, muaj korrik është shumë i këndshëm. Gjithmonë muaj korrik është shumë potencial për, siç e thash, për familjen, për relaks, për vajtjen pranë dedit, pranë liçenit dhe për sidomos është romantik, për çiftet, mënyra për të njohur, për të kaluar një pushime të bukura, është pikërisht ky muaj, sepse është jashtëzakonisht romantik dhe poetik. Pra muaj gafores, që janë gafores romantike dhe poetike. Dhe themin që është potenciali më të lartë. Marrim dy shenjat e tjera të ujit, sepse kemi hyrë të shenjat e ujit, kemi hyrë të shenjat e emocioneve, nuk duhet përdorim shumë logjikën, duhet jemi më shumë emocional, sepse kjo përkon me këtë shenjë. Kemi dhe shenjën e akrepit, e cila është shenja ujit, të cilët përfitojnë dhe që unë do të vendosi akrepin në shenjën më që përjeton pasionin më të madhe, romancën më të madhe në lidhjen çift, pra akrepin e vendosë në pozicion mjaft të lartë dhe që favorizohet në të gjitha çështjet, po vendos dhe shenjën peshqve, në cilët peshqit shtojnë një çik preokupimet për marrëdhënien e familjes, për të ardhmen e fëmijës dhe investime në lidhjen me këto gjëra. Prandaj gaforia peshqit dhe akrepi janë potencialin më të mirë dhe më pozitiv gjatë kësaj kohe. Por nuk do të përjashtoja shumë, do vija te një shenjë tjetër, e cila është shenja e demit. Demat duket sikur janë më të fuqishëm se kurrë në zbatimin e projekteve tyre. Të mos harrojmë që demat në këtë periudhë kanë performancën fizike më të mirë nga të gjithë për shkak të përqendrimit të dy planetëve në shenjën e tyre. Stereotipi i tyre është që jep prodhim, jep energji, jep vendosmëri, pra më të guximtarët po mentalisht për të marrë iniciativa janë demët më mirë gjatë muajit korrik, pra i vendos në rangun e parë. Demat le të hidhen në fushën e biznesit, le të hidhen në fushën e njohjeve të dashurisë, sepse edhe ata janë shenjë mjaft amoroze. Le